ndërtuar 11.000 kilometra rrugë, janë ndërtuar qina shkolla e objektet tjera, janë prish. Me qina shtëpi janë përdor 10 ose më shumë 100 hektar tokë të tjerve, po sherrë nuk ka patur. Po pse? Sepse shteti u ka qëndruar. Po të prisha shtëpinë ty, unë do të përgjigjem 1 për 1. Unë nuk do të them ty se ti je i paligjshëm, po pse që je i paligjshëm ti? Energjinë e ke paguar, ujin e ke paguar, kujt ja ke paguar, shteti ja ke paguar, të gjitha ato hamta apo jo. Ti je i ligjshëm aty. Po më intereson mua tani si shtet që nuk pyes se kush je ti, edhe vjet tham se ti je i paligjshëm. Pra, e puna këtë shembull për të treguar se kemi të bëjmë me një shtet arrogant, me njerëz arrogant, të cilët nuk sillen, nuk kanë njerëzin, nuk kanë ligjin në bazë ndaj për qëllimin e qytetarit. Situata e fermerëve, e juaja këtu, dhe e fermerit shqiptar, po shkon drejt falimentimit, sepse ju naftën e blini më shtrejt se në Zvicër. Në një kohë kur fermeri Zvicrës i shet prodhimet një 5 herë ose 6 herë më shtrejt se ju. Sepse ju, plerat kimike, inputet tjera, i blini 4 herë më shtrejt se sa që i blini 8 vite më parë. Sepse, pra, faktikisht, jetesa juaj me gjithë mundin dhe djersën që ju derdi, dhe ju derdi më shumë se të tjerët, se ky është punëtori toks, më i vështiri, punën, ju shkoni drejt falimentimit. Ju shkoni drejt asaj që ta lëshoni edhe tokën tuaj edhe të merrni dheu. 2 herë më shumë tek po vija këtu. Mendoja, në vitin 2013, të ardhurat, ose rrogat dhe pensionet në Shqipëri, ishin më të lartat në rajon. Sot, rroga mesatare në Malzi është 2 herë më lartë se tek ne. Po kjo është një... Po Malizit jetë më i pasur se më i pak kur në kurës. Mali ju shkoni atje, sigurisht ka bregull, po dhe ne kemi bregull, po Malzis janë fusha, tokat tona këtu, si në Shkodra nuk gjen tokë kumë në pjellore edhe njerëz punëtor. Por, problemi është se ne i varfrojmë vetë. Problemi është se ne nuk i mbështesim, nuk i zhvillojmë. Ndaj dhe ne duhem që në këto votime të japim një mesazh shpresë mbar shqiptarëve që me këtë qeveri do t'i lajmë dur, do t'a largojmë. Ne kemi patur fatkeqësi 8 vite. Ju keni qëndruar në opozit, keni mbështetur fuqimisht Partinë Demokratike. Por Partia Demokratike ka patur në krye një burr të dobët, një njeri të dobët, në të gjitha aspektet del tani apo jo. Por ne po e marrim vetëm në një aspekt, në aspektin e liderit. Ai nuk u bë lider ndonjëherë. Po ai që s'është udhëheq nuk fiton. Nuk mund të fitojë një njeri që nuk dihet si udhëheq. Dhe aty të gjithë shqiptar e thonë, po ti pyesish, çfarë është? Është lider i dobët, është i dobët. Plus pastaj dobësitë e tjera që ka demonstruar gjatë këtyre muajve, të cilat e bëjnë atë standardin më të papranueshëm të një politikani. Në këto ndaj dhe në këto zgjedhje do të bëjmë çdo vot, do të bëjmë gjithçka për çdo vot. Ne Bardh Spahia ju siguroj se do vazhdoj të gjitha projektet e parashikuara nga bashkia dhe do ketë projekte tjera. Ju keni nevojë për treg. Tregu do ndërtohet. Do bëhet gjithçka që taksat e bashkisë të shpërndahen në mënyrën më të drejtë, ku të përfitojnë të gjitha zonat. Është lehtë, siç bën qeveria sot, të përqendrohesh në qendrat e qyteteve.
gjaja më e lehtë është ajo, jo them unë ju, po ç'to shkallëdreme. Por problemi është detyrë kryesore që të bësh çdo fshat me infrastrukturën që ka një lagje qyteti. Ky ka qenë objektivi ynë dhe ju garantoj se nesër në pushtet ky objektiv do të jetë i pandryshueshëm. Ne ja u them ju, ju duhet ta dini miqtë e mi, se në vitin 2005-2013 njerëzit mendojnë se investimet më të mëdha u bën në autostrada dhe në rrugë. Jo, absolutisht. Investimet më të mëdha janë bërë në fshat. Me regjistër. Janë investuar 3.2 miliard euro, ishte e domosdoshme të paktën edhe 2 miliard e gjysmë tjera. Sepse fshati ishte, për sa i përket infrastrukturës, ishte si me qenë mesjet, nuk ishin rrugë qerës tani, ishin bërë rrugë automobilash, por të pa asfaltuara, rrugë krejtësisht jashtë çdo standardi, asnjë lloj mbështetje, asnjë lloj ndihme, dhe në këto kushte, edhe investimi më i padukshëm i yni ka qenë investimi në fshatra. U ndërtuan vetëm shkolla dhe kopshte mbi 1000, sepse ti pse do rrish në fshat në qoftë se nuk ke shkollën në rregull për fëmijët e tu, s'ke pse rri. Pra ne synonim që të sillnim këtu ujësjellsin, kanalizimet, të gjitha shërbimet të cilat i ka një lagje qyteti, pastaj do ishe ti vetë që do vendosje ku do banosh. Do banosh në zonën tënde, në fshatin tënd, apo do shkosh diku tjetër. Por ne përsëri këtë projekt i rikthehemi, sepse Shqipëria s'do jetë kur vend i zhvilluar pa plotësue, pa përfunduar këtë projekt. Në këtë betejë, ne përballemi si me qeverinë e Edi Ramës, që s'njeh asnjë rregull për sa i përket votimeve dhe zgjedhjeve, por përballemi tani dhe me Kallpin, me Lulbrave, të cilit Edi Rama i ka dhënë logon tonë. Ju 30 vite keni votuar mbi logon e PD-s, ata që kanë votuar. Kurse tani votimi në logon e PD-s është votë e humbur, sepse ja ka dhënë Lulbravës me policë dhe me gjykata. Ndaj dhe të gjithë ju dhe të gjithë të afërmit tuaj, të gjithë miqtë tuaj, jeni shumë të lutur të bëni qartë se logoja e cila duhet votuar me datën 6 mars është logoja e Shtëpisë së Lirisë dhe kandidati ynë Bars Pahia, një djalë i biri kësaj treve, i një familje me traditë të shkëlqyer, i biri i një mjeku që ishte një humanist i madh, por dhe një qendrështar i madh. Edhe një qendrështar i madh. Dhe që absolutisht gjatë kohës, sepse smundja e mori, por vendit i bëri shërbime shumë të mëdha, qoftë në antarësinë e Këshillit të Europës, qoftë në proceset tjera. Unë ju garantoj ju se Bars Pahia do të tregoj të gjithë ndjeshmërinë, të gjithë respektin dhe do bëj çdo përpjekje për ta ndryshuar përmbar jetën tuaj. Është e domosdoshme në këtë periudhë të angazhohemi të gjithë në një debat. Unë gjejsha në Vardar të Sukthit, edhe u ngrit njëri prej tyre, më tha, si do t'ja bëj, unë tha, e kam kushurinë, tha që më thot, unë do të votoj për Lulzim, po, Bravën. Mirë i thash, ti kushuri do ulesh me te, se kushuri demokrat është, do ulesh me te t'i shpjegosh. Se si mund votosh ti për njeri i cili na solli nga humbja në humbje. Po marrë vetëm këtë aspekt. Po, nga dështimin dështim. Po marrë vetëm këto.
por nuk janë vetëm këto, sepse ky njeri zgjodhi një moment që se ka zgjedh kush kurrë në Europë, të përdor gazin, helmet, kundër atyre që e kanë mbështetur 8 vjet. Përveç kësaj, ky njeri del tani dhe me afera të mëdha, biznesi dhe të tjera me qeverin. Merri portën e Durrësit. Jo rastisht emron aty kandidat, po kjo kush kandidati i Bravës në Durrës? Kandidati i Bravës në Durrës është njeriu që ka monopolin e shërbimeve të porteve nga Saranda deri në Shëngjin. Nga Edi Rama, me firmën e Edi Ramës. Tani u garantoj ju që ose i ka dhënë një valixhe me euro, ose pastaj është shit krejtësisht tek ai, se ndryshe s'mund të ndodhte kurse monopoli është i paligjshëm. Nuk mund t'japish monopol. Qeveria nuk mund t'jap monopol. Qeveria është e detyruar të coptoj tendrin dhe kur monopol. Ai kandidati i Lul Bravës e ka monopol. Mora një shembull për të treguar bashkëpunimin që ky ka me Edi Ramën. Plus pastaj del bashkëpunimi i tij në port, kanë marrë 800.000 metër katror zbashku dhe nga një kompani offshore do të sjellin 2 miliardë euro. Absolutisht të gjitha pare, droge dhe krimi. Se çfarë është ajo? Ku janë ata? Iku Arabi. Arabi e lëshoi. Arabin e përdorin këta vetëm për të mashtruar qytetar. Se Arabi ishte ndërtues, nuk mund të them, ai ka ndërtuar kullën më të lartë në botë në Emirate. Arabi e mori kompaninë edhe e shiti 100% kujt? Tek kompania Basha Brava, Rama Brava. Pra, bashkëpunime këto të cilat ne na çojnë drejt gremins. Ata pasurohen, por shqiptarët varfrohen dhe largohen çdo ditë më shumë nga Shqipëria. Përveç kësaj, do u thoni ju, bashkëbiseduesve tuaj, ky është i vetmi politikan me 2 hetime ndërkombëtare. Shumë e thjeshtë. Në qoftë se ti, zyrtar, ngrihesh dhe dekonspiron një operacion të policisë belge, gjermane, italiane dhe shqiptare, të ligjet e gjitha këtyre vendeve të kapin ty. Për bashkëpunëtor, për organizatën që ndihmove. Edi Rama ja mbylli, hapi prokuroria shqiptare dosjen për dekonspirim të operacionit policor. Ja mbylli dosjen. Belgët nuk ja mbyllin. Belgët erdhen për zdyti dhe e pat sa i thartur doli, e vërteta është që herën e tretë ai do të jenë pozita krejt të tjera, siç do ta merrni vesh shumë shpejt. Ndaj dhe pse mund të votohet për faqësuesin e tij në asnjë mënyrë. Kjo është debati që ju do bëni me ata njerëz të cilët akoma thonë se kjo është një çështje midis Berishës dhe Bashkës, nuk është fare kështu absolutisht atë. Kjo është një çështje midis pluralizmit të vërtet dhe pseudo-pluralizmit. Kjo është një çështje midis opozitës së vërtet dhe opozitës së rreme. Kjo është një çështje midis vendosmërisë opozitës për të fituar dhe për të ardhur në pushtet dhe pseudo-opozitës që don të rri vasale e qeverisë. Unë kam besim se me 6 mars do votoni edhe më shumë se sa me 25 prill dhe do votoni të gjithë për këtë logo. Shtëpia e Lirisë dhe pas pari kandidatin ton të shkëlqyer. Ju garantoj se vota juaj, e cila është mesazh i merituar shpresë për shqiptarët, se ne duhet të mbjellim shpresën, ne duhet të rikthejmë shpresën. Ky është një revolucion i cili ka për mision kryesor rreth pa shpresën, dhe pasi ta mbjellim në mbar Shqipërinë shpresën, ne absolutisht e përmbysim të regjim dhe shkojmë sigur drejt fitores. Ju uroj diskutime, pyetje rreth problemeve
si kena në zonë, nëse edhe në gjatë tjetër që kena. Kryesore kena e validën. Osman Vajdo, si banor. Zohem shumë. Osman. Po ata të besoj, e validën e kena zero. E folojnë për pa uzman, pa jetë. Ja. Gjëna tjera më në eliminojnë. Rrugët janë bërë vejavit. Usjelza që kena këtë, vetëm validën e kena 0,0. Në pas kena i mje zë gjëna, për sot në pas dita me Farë keni ndaj thoni. Ashtë dhe dita me në gjurna, për me në gju, kemi asë. Vazhdim nuk do të në harroni, do të në kujtoni prep. Nështë është hera 3 që ju votum, edhe bëm shumë për mërë. Po atjetër. Zëdis, edhe të tonë me rrallë, po vrim, kena shpresën që nështë të këtë vishë në pushtet, që të mërsh bashki nuk në harren, vinë në kujtën për sëri këto. Kja nuk diskutohet. Do t'jena në kontakt ofert. Tani, e tha një gjë të bukur. Po, ka pas nevoj po, çfarë bëm ne kësaj here? Ne nuk i nxorëm vetë. Ne ja u lam primareve, antarësisë për të nxjerrë kandidatet. Dhe kishte vetëm një qëllim. Vetëm një qëllim. Që ata të ndjen të detyruar nga jush. Dhe të vinë t'japin llogori para jush. Dhe të mbajnë premtimet që u japin ju. Se për ndryshe humbasin besimin tuaj. Kjo ka qenë qëllimi i këtyre që ne i quajmë primare. Ne e aplikuam 8 vite, tha Lulzim Brava se do t'i bëj si bëri asnjëherë, 3 muaj premtuam ne dhe i vendosëm dhe u garantoj që herën tjetër do jenë shumë më të plota. Do votojnë edhe qytetarë për atë që ne do kandidojmë për kryetar bashkia apo për deputetet tjerë. Sikundër vaditjen, ja ku është. Ne e përmendëm edhe pak përpara, e përmenda gjatë fjalës time, sepse është një çështje për cilën jam informu, që është problem për këtë zonë, dhe sigurisht që jo pa qëllim e thash që do të jetë në prioritetet tona absolute. Kështu që t'jeni të bindur që do ta ketë vëmendjen e Bashkisë Shkodër, t'jeni të bindur që kontaktet me ju do t'jenë frekuente, do t'jenë të vazhdueshme, në mënyrë që të japim zgjidhje të gjitha çështjeve që një mënyrë e tjetër ndikojnë tek jeta juaj, tek puna juaj, tek produkti në fundit, sepse ju të gjithë jetoni me Patjetër. Na punom tokat, do të tokat janë tonë. Shumë e drejtë, unë jo... Jam validin në bërë, se këtu një qeshtë i fort, i kena thënë nga katonashtë, thënë për tonë në 3 merkura. Janë të nga bo të pia mi tokat tona. Ashtë e vërtet. Ne i qonë, ne i të thëjë. Ashtë e vërtet. Tona për i jush, mas jeshtë e doktor Berisha këtu, që ne jena, pra ne pa i kënë të në të një. Parim vetëm parim në plejtë. Për tokat tona, mërë, për tokat tona që kena. Pa dyshim. Pa dyshim. Për tokat tona që i vendon stërk gjyshat. Pa dyshim dhe ne e thamë... Edhe në i dzori 7.501 edhe nuk i njofim sa të disa. Kjo dhe të kam bo me tapithë, nuk e njofë të. Jam e shqit pa i ta ka zonë. Pa që me bo, pa i këtë pra pa i thoma di pra. Pikrisht. Absolutisht, se ka dy aspekte. Bashkia asiston dhe ndihmon në gjatë procesit përgatitjes së dosjeve dhe dokumentacionit dhe e përcjell në zyrën e kadastrës. Ne do të vazhdojmë me bë të njëjtën asistencë dhe mbështetje për gjitha rastet ku do të jetë nevojshme me përgatit dokumentacionin dhe dosjet për t'ja përcjell zyrës së kadastrave. Është bën një punë jo pa qëllim e thash, sepse jam informuar mirë, është bën një punë e mirë deri tani, janë asistu dhe janë përgatitur shumë dosje të cilat i janë përcjell zyrave të kadastrave, do të vazhdojnë edhe me më intensitet mbështetja në këtë aspekt. T'jeni të bindur që do të jetë edhe kjo në prioritetet tona absolute. Jo është problemi madh, edhe do zgjidhet. T'jeni sigurt që ne da kemi përparësi absolute
në vitin 2013, se cila është situata. Situata është në shumicën e zonave u zbatua ligji 7501. Por në rrethet tëra, sidomos në veri, është zbatua toka është da siç ka pa, po. Po. Kam shku në, po ja u them tu, shkova në vitin 91, po shkoja një balë. Dhe aty malova tek malum në një familje, para se në shku një balë, futen pi një kafe. I them, Zefi them, a pat shumë sherrë ju me këtë ndarën e tokës? Sa li tha as një sherrë. Po si tha shumë, se se cili mori gjën e vetë. Se cili mori gjën e vetë. Kjo ishte. Dhe ajo u bën në shumicën e të gjitha këtyre zonave. Ne bam ligjit që është të vërteta. Që u dham kompetencë atyre, të përdorin se kishte një problem. Nuk kishin tapi. Ju e dini që tokën e kishte nga 4 breza, po tapia pas prandorisë e tjerë me radhë me fjalë, probleme tapia ekzistonin. Ne bam ligjin në cilin autorizuam krimin e këshillave të pleqësisë dhe me këshilla pleqësie të vendosnin ndarjen, gjë që s'përbën të vështërsi. E bën ata, nuk ka një, mirë po ky e anulloi ligjin. E anulloi ligjin me vonë dhe e bllokoi të tërë procesin. U zotua që do ta zgjidh, do t'i jap përgjigje dhe në fakt si ka dhënë asnjë përgjigje. Absolutisht do bëjmë gjithçka që ju të gëzoni tokat që keni dhe me vitapit. Kjo vjen për myte prej Shtetit Centrale. Po na kena edhe problem tjetër që na kena vinë kufinit e ne në kufinë bërnëzik këtu. Po. Vija kufinit është sa të 70 vjet, po aty diskutojmë asnjëherë nuk ka dhënë tjetër. Një fillë sa edhe sa që vjen aty ku të kërkosh. Këtu të sa vjet. Ne kërkon. Gjysa to komunicioni për myte prej. Një vjet të paguar taksi më shitën. Edhe punë po ai Centrale për myte kufin. Vija kufinit për zonin tonë. Mos më thuani mua pushta. A marrë me takueshet patriot, shet kryetare dhe kryetare lasin. Me lek buke, me bërë, bashkëbojqit e mi, patriot jam, shej, mirë shumë. Jam Stalini, jam Serbi, lude me mua, me qep formë shprembe. E mirë më vonë se kena punë tjetër. Nuk kuptoha drejt marrje. Ta gjojmë doktorin, diskutojnë, kini hadhe nga e vogla te madhja. Mirë shumë. E dyta. Na nuk kena kujt pishëm, gjysa municionit nuk ka ujt pishëm. Se dhe vëtona e të mirë. Orma, 10 orë është e 5. Është bojë si praktikisht, po ka i nuk ka funksionuar. Para viteve pa 20 vjet që më bën. Edhe nuk funksionon. Gjysa municionit është pa ujt pishëm. Parlojmë për kanalet bafikse që është me ngritje hidrolike që këtë të gullë me lidhë se a më të da së këtohat. Fakten ujtë pishëm skenë, gjysa Moricionit, edhe kanali vija kofini që e përmët pushën e Moricionit. Kuptohet edhe rrugë, vetë zëni Berisha që i pat vetë, ashtë i kena... Në nëjmë në shtetit, se në është... Po. Në shtetit, Tani përsa i përket kufirit, nuk është i përcaktuar. Atëherë, mina duhet një bashkërendim me qeverinë e Malit të Zi për të bërë mundur që të rregullojmë ujëra. Se ndryshe domethënë ne kemi probleme gjithmonë, që sa herë kemi shi, ka probleme të jashtëzakonshme me shqiptarin. Ashtu shqiptin që kena parë shumë herë. Nuk është ka pasur një përpjekje që na përcjell. Duhet të merremi vesh në mënyrë që ta pastrojmë bashkë, ta punojmë bashkë. Tani kjo e kufirit ky nuk është problemi i bashkisë, është problemi i qeverisë dhe ju siguroj që më vjen keq të them, por hera e parë që e dëgjoj, ta them të vërtetën, a më thon, dhe është i zgjidhshëm.
Me qeverinë e Malit Zi në tërësi, problemet i kemi zgjidhur, kanë treguar mirë kuptim dhe kemi treguar mirë kuptim ndaj tyre, dhe unë kam besim plot që zgjidhet. 4 kilometër kanalesh. Zgjidhet. Ajo zgjidhet, po. Nuk, po. Kurse problemit tjetër i ujësjellësit dhe këto, ja ku është kandidati do ta ketë përparësi të plot për ta plotësuar atë. Por nuk funksionon. Shumë do ta kem parasysh të pjesë, do ta shënojmë dhe do të ndërtohet depoja apo cila është arsyeja që s'funksionon, por ajo do gjejmë zgjidhjen e duhur. Mi ujë pa ujë. Po. Shumë vërtet. Po, urdho. Urdhoni. Urdhim, komandi. Ka qeverin në kome, se kam i dërnë zemë. Kena ka dy situata qëtira që i din për mjëtjet e u bëtë. Po. Shumë qëtira. A o të përndërej shumë. E tonë administratin tonë nësi ki pasi ma ki poa që në bëtë. Me kënë sërëllu me kumë bëtë. Edhe na kemon edhe shpërblime. E shumë të kërkoj si burë shtetit si e, kene një të rrugën shumë këtë. Kanalit i kam qilë me zojnë në rume, me kërtojnë e bashkisë, më ka një mu shumë, ma gjithë afer obotit, më roshi 500 ditë të rështë, obotit smëtet vetër për i drasetalu, kanë që kanalit e para atyre, unë kam një rrugë një atyre shumë dobë, që u tojmë pëj stura sa kitë me dojnë gjerin të këthe sa obotit. Aja rruga mund tjetë një 2 kilometra, si bakon aty, kanor disa ndosë në kipohën e për televizora, me këtojnë e bashkisë e më rëgjeni, edhe tema vë një qu pak atë rrugën. Me bon një përzurë betonit, po një kilometra është jasë ma fortë. Edhe me mush, edhe me bo barat me tjetër, sa ty të vetëm kur vinë makinet të kështë ishë në bakon atë kënë telefonërët, atë komandontin e valdensit, ishtë burri në rumë, sa i kërë në telefon, në makinë të dhe në atër, edhe ditën. Kam punu me kodrat njëra, jeni kënë kodrat njëra, edhe të kodrat njëra prapë në kohë, si Zotin Berisha, si kuptohet me popull, mërmenimet e popullit, edhe të përnëre shumë. I këtë kërkoj, me në qunja të sopë rrugë. Të këtë rëshati. Ashtë qënë do këja. Është, këtu më faleminderit, është një pjesë rrugët që unë e njoh mirë, se kemi ardhur aty, kena kaluar dhe me makinat e ushtrisë. Ajo do në fakt një farë zgjidhje, sepse është një pjesë më e ulën, duhet me gjeti zgjidhje, nëse pas me ndërprej komunikimin. Do të jetë edhe ajo patjetër prioriteti joni i bashkisë, në që t'i japim zgjidhje se këtë drejt është një rrugë që lidh obotin dhe është një pjesë e vogël në cilën duhet me ndërhyj, se e kam krejt parasysh atë. Edhe një gjë do të shtoj se e ngrit këtu, çështja e përmbytjeve. Është vërtet që 2 përmbytjet u dëm shpërblym, përmbytja e tretë nuk u plotësua dëm shpërblimi. U bë pjesërisht, por jo tërësisht. Tani një gjë duhet t'u qartësoj. Ligji në Shqipëri dhe kudo në botë njeh përgjegjës për përmbytjen kur janë digat, pronarin e digave. Ai është i detyruar të çdëmtojë. Qeveria mund të bëjë shumë ndërhyrje tjera, por nuk mund të përdor me ligj parat për dëmshpërblim. Megjithatë çfarë bëmë? Në 2 rastet që keshi kishte gjendje, ne e detyruam keshin dhe në qoftë se ne me parat e buxhetit bëm të gjitha ndërhyrjet tjera, në argjinatura, në këto, parat direkt për përmbytjen u dhan nga llogaria e keshit se ashtu një ligji. Radhën e tretë, keshi e kishte bosh llogari. Dhe ne i tham keshit, radhën e tretë keshi kishte bosh llogari. Dhe ne i tham keshit që ky është borxh. Dhe ti këtë borxh do e pagush. Borxhi është borxh do paguhet. Si ke sot,
Nëse do i kesh, nëse do i japis parat. E vërteta është që në vitin 2013 keshi filloi të disbursoj një pjesë. Por u ndrua pushteti dhe që nga ajo kohë nuk ka dhënë as një qindark, as për atë që u ka borxh, as për përmbytje tjera që erdhen mbrapa. And throughout our preparations, while we were selecting the team that would represent us, while we were discussing the priorities of our work in the Council, and while we were discussing the thousands of details that this mandate entails, we all felt the historical dimension of this. This is a great responsibility, of course. This is a great privilege, without a doubt, but this is just as much a milestone in the history of modern Albania. It shows how far we have traveled and how much our country and our people have achieved. I remember when I first arrived in the States some 25 years ago, my family and I lived in Massachusetts and I studied there. And one of the things that remains with me to this day from those early years after I arrived was the sense of uneasiness that I felt every time I was asked where I came from. There were those who had no clue and had never heard of Albania. And after all, why would an American kid from Boston know anything about this tiny country somewhere in the Balkans that had just emerged from communism, poor and on the verge of collapse, with hundreds of thousands fleeing their country in search of security and a better life in Europe and wherever they could. But it was even worse when they knew where Albania was and whether they had any knowledge of what Albania was like in the early 1990s. Because frankly, there was not much to be proud of. This was not just my experience. This was the experience of thousands of my fellow Albanians who left the ruins of their country during that terrible period of our history. Fast forward, in August of last year, Albania opened its doors to several thousands at-risk Afghans, civil society and women's rights activists, doctors, educators, artists, journalists who had to flee their country in fear for their lives and their families. I met many of them, and they reminded me so much of myself when, to borrow an expression used by the Prime Minister, I was one of the Afghans of Europe, fleeing my country in search of a better future elsewhere. And it was precisely this reflection that made me realize just how far Albania has come, and just how different a country it is today from the country that I had to leave behind as a kid. We have gone through tyranny, through collapse, we have gone through poverty and conflict, we have seen our region, our brothers and neighbors devastated by war and destruction, but much has changed since then. Albania is now a modern democracy with the highest representation of women in government. It is a growing and vibrant economy about to open formal negotiations with the European Union. It is an anchor of stability in the region and a net exporter of security, playing a crucial role in consolidating peace and cooperation in the Western Balkans. Frankly, there is much now to be proud of. And it is with this in mind that I say that being in the Security Council is a milestone in the history of modern Albania, that it shows just how far we have traveled and just how much our country and our people have achieved. And I think that it is this experience, the experience of this transformative process, that I think will be the most significant contribution of my country to the Security Council and to addressing some of the most pressing issues of our time. We may differ in land area or population, we may differ in the size of our economies, but when it comes to principles, to what works and what not, to what is right and what is wrong, size does not matter. We come to the Council with a sense of realism of what small countries can achieve, but we also come to the Council with a sense of optimism that even small countries can make an impact on issues such as women, peace and security, or combating violent extremism, human rights and international law, or climate change and security, or increasing the transparency and efficiency of cooperation between nations in the Security Council. These are all our priorities. But in this effort, we know that we cannot achieve anything by going at it alone.
The only way to have an impact on any of these issues that trouble the world today is by working closely together with all like-minded countries, by striving for common ground and what unites us, even when there are many areas on which we do not see eye to eye. We have been overwhelmed over the past year by how many countries have reached out to us with a desire to work together. And that is precisely what we want to do, work together, so that we can create synergies and turn our presence in the Security Council into just one segment of a relay race where a country picks up on those issues where its predecessor left off in the Council and hands over the file or the baton to those that come to the Council after it when one's mandate is over. This is our vision, this is our hope, and we hope that we will have occasion to work together with as many of you as possible for the sake of a better world. So I thank you all for being here today and showing support. We are very grateful for your friendship and partnership. So now I'd like to invite to take the floor for his remarks the President of the UN General Assembly, Abdullah Shahid, whose presidency for hope has been acting and motivating despite the various challenges that have been knocking at its door, demanding its immediate attention. Albania is happy to work with you, and I'd also like to thank you for your important and successful initiative standing for vaccine equity, a welcome call for solidarity worldwide. PGA Shahid, the floor is yours. Your Excellency Rama, Prime Minister of Albania, dear Foreign Minister, Ambassadors, Excellencies, Permanent Representatives, I congratulate Albania on its maiden election as a non-permanent member of the Security Council for the period 2022-2023. I have no doubt that Albania will build on its long-standing commitment to peace and security and on its history of robust engagement with multiple organs of the United Nations to strengthen the work of the Council. That work is critical now as the world faces several complex and interlinked crises that require our urgent attention. As the primary organ of the United Nations, tasked with maintaining global peace, addressing these issues fall within the remit of the Security Council. It is crucial that the Council can rise to this occasion to demonstrate the enduring importance of both multilateralism and the United Nations in the preservation of global peace. For someone who comes from a small island state, I am confident that Albania, a fellow small state, will bring a unique perspective to the issues that the Council is seized of. Albania's experience in resolving conflict and forging reconciliation will enable it to play the role of a bridge builder in the Council. I commend Albania for the priorities it has chosen for the duration of its membership. These include strengthening human rights and international law, countering violent extremism, emphasizing the linkages between climate and security, finding inclusive solutions through partnerships, and strengthening the working methods of the Council. I particularly commend Albania on its initiative to promote the more active role of women and girls in conflict prevention and resolution. This emphasis on gender equality resonates deeply with my presidency of hope, which remains committed to facilitating more platforms for women and girls to participate in global multilateralism. Rest assured that during my presidency, I will work closely with the Council to advance our common priorities. I look forward to continuing the monthly coordination meetings I have with the President of the Security Council to converse on developments within the Council and the Assembly. And I look forward to working closely with Albania in June this year when it assumes its presidency. I once again congratulate Albania on its election, and I wish you all a pleasant evening. I thank you.
Thank you, PJ Shahid, for those very inspiring remarks. Ladies and gentlemen, I'm very pleased now to invite to the podium the Prime Minister of Albania, Rama. Thank you, Mr. President of the General Assembly, for your very kind words. As I understand, you are the boss of many here in the room who by their presence honor us. Ladies and gentlemen, dear friends, Dritare, joining the Security Council is an event of historic importance for Albania. It marks yet another critical stepstone in our transformational drive to fulfill our aspirations as a nation and contribute to making the world a better place for us and for all. Let me start by going off script and say it bluntly against the ambassador and everyone else's advice. If for anything else, but for such gathering like this one, where so many friends and distinguished guests are present to share this moment with us, I guess the Security Council's seat is worth. Thank you for being here. Only a wild imagination would have had the bravery to dream all this just 3 decades ago. And I even doubt that no wild imagination could have had the bravery to dream all this. At that time, Albania was a bunker in darkness. For almost half a century, it crawled under one of the most oppressive communist regimes in Europe, which made our country be, I need to say it, the North Korea of Europe. The dictatorship came crumbling because of the people's appeal to what human nature has as its inherent exigence: freedom, equality, democracy, and the rule of law. Many times the wheels of history move in odd directions. For us, Albanians, the awakening came rather late, but we kept our sight on the appealing light and have since moved in one single direction, that of freedom, democracy, human rights, dignity, development, and reform. Seeking our deserved place in the region and Europe has remained our compass ever since, even in the most difficult moments in our long and difficult road towards a democratic society, to the family we seek to join, the European family where we belong. The world has changed and transformed during the last 66 years, since the day we entered the United Nations. Many countries and societies have seen their life change profoundly, but I can say without doubt that Albania's transformation is one of the most remarkable and the most impactful. To the point that I tend to agree with friends who tell us that in course of the last 3 decades, Albania has transformed more than during the last 3 centuries. This is our record, one we are proud of, one we only seek to further improve. Nowadays, we notice that the values we used to take for granted as aspirations to attain have been put into doubts. But for us who have survived through dark times, these are doubts we do not harbor, because we know what the alternative to such values is. We have placed international law and human rights at the heart of our agenda for our mandate in the Security Council. We see them as priorities in the world's most powerful body. I don't know how many in this room or outside would agree or disagree with me that wherever human rights are observed,
wherever women are respected and empowered, wherever the needs of the citizens are placed first, there is sustainable development and genuine progress. For us, human rights are at the heart of the critical issues of peace and security. The recognition of the universality of rights asks for a clever balance between conflicting principles: sovereignty of nations, which we must respect, and human rights defense, which we must abide by. The Security Council is made to speak out and intervene in the service of these values when gross violations happen. For us, the challenge is how the Council can intervene in an intelligent, reflective, and timely manner to prevent atrocities, stop conflicts, and ensure lasting peace and security. No one doubts the strength of the Security Council. Our challenge is to make just what is strong and make strong what is just. For an organ as powerful as the Council, not being just is not an option. So we must unite with justice, because there will not be peace without it. Security cannot be established and let alone last without justice to be raised. Thus, in our view, the Security Council should seek to achieve peace and security, but also establish justice and accountability. It is through accountability that we can go towards reconciliation, which cements lasting peace. It is in this that lies the task for a small nation like Albania. We do not bring material strength to the Security Council, at least not for now. But strength is not what the Security Council lacks, nor is it sheer strength that is required for the Council to address the most pressing challenges to world peace and security today. We have committed to bring our voice, our values and norms in the shared work of the Security Council as a contribution to peace. We wish to share with others our lived experience, our lessons learned. Our direct way to contribute to alleviate suffering to those in need has been to give what we have, what we could, when we had to do it. Open our homes and hearts to those needing rescue and shelter, whether it is the Jews during the Holocaust, when Albania became the only country to have more Jews after the war than before, or for 500,000 of Kosovars fleeing the ethnic cleansing from the brutal regime of Slobodan Milosevic, or thousands of MEKs sheltered secure in Albania, and most recently, thousands of Afghans escaping the Taliban's reprisal. We claim no credit for all of this. It goes for the dignity of every human being, irrespective of their creed, religion, ethnicity, gender, or whatever orientation. This is not a slogan, it is a lived practice. We do not act according to this code of honor because we can, but simply because we must. It comes with our sense of who we are as Albanians and who we want our children to be. Dear friends, in our long journey until we found our way, we have seen everything: war, occupation, dictatorship, self-imposed isolation, extreme poverty. The only thing we have not experienced, and there is a fundamental reason for this, is religious-based conflict. This is because we have learned in the hard way to place what is common first and what is individual next. We have come to believe in the frank dialogue, or better said, the fusion of horizons. Dialogue for us is a method to achieve mutual understanding, mutual respect and recognition, without which peace will remain a mirage, an elusive aspiration. We'll be able to fight the root causes of violent conflict by recognizing the other in ourselves and ourselves in others. Ultimately, we are all a community of faith. Our future on this only and unique place called Earth is ultimately tied to our ability
to understand and learn to live with our differences, with shared aspirations, in peace and dignity. That is the task we take upon ourselves, to keep the bright horizon at the heart of the work in the Security Council. Thank you for all being with us tonight, and by the way, at this very special date, and thank you for showing a bit of the love of the day to Albania. Thank you.